Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për vettingun, por jo për vettingun në drejtësi, për cilën flitet pothuajse për ditë, por për vettingun në polici, i cili është një proces që po ecën paralelisht. Dhe ndërkohë ka edhe shumë pikpyetje që shoqërojnë një proces të tjetër. Për këtë çështje do të diskutojmë në studio. Me mua është bashkuar Sadetin Fishta, Kreu i sindikates së punonjësve të policisë. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, zoti Fishta, shumë mersi që këtë mëngjes me mua në 7:05. Mirë, çfarë po ndodh, në çfarë fazë është vettingu në polici? Vettingu në polici është në fazën e ecurisë së përditshme të ndjerjes të gjithë drejtuesve të nivelit lartë. Nuk ka përfunduar ende procesi drejtuesve të nivelit lartë. Ecuria është shumë e avashtë në raport me kohën për cilën duhet të kalojnë gjithë ajo masë punojësish policie e cila pret që ta kalojë edhe këtë proces ligjor për cilën ajo ka marrë e ka detyrim. Por sigurisht që ky proces në u monitoru edhe nga, jo vetëm nga mediat, por edhe nga ne si grup interesi sindikata ka qenë shumë interesuar që ky proces të shkoj brenda atyre kundërtnizave për cilët vetë ligji ka paraqiku dhe i ka dhënë kompetenca këtij komisionit jashtëm që ti trajtoj punonjësit bazë ligjit. Një po që në fazën e parë, që në fillimet e para, sindikate u angazhu seriozisht për të dhënë kontributin e vetë në rolin e vetë të interesit që ka drejt për drejt, për gjithë punonjësit që të vendoset shenja barazimit brenda kësaj organizate, qoftë në karrierë, qoftë edhe në për të dhënë meritat se i cilit për ato që ka ushtruar gjatë gjithë periudhës që ka në detyrën që ka pas. Faktet që ne drejtori i përgjithshëm që është titullari i policisë shtetit është në pozitat e punëdhënësit, ne kishim edhe rezervat tona në lidhje me trajtimin nga komisioni të rastit të drejtorit përgjithshëm. Të cilat nuk u morën në konsiderat. Këto ankesat që kishim të argumentume në rrugë ligjore. I kishit kryesisht për largime nga puna? Kryesisht ishin për largimet nga puna, kryesisht ishin për dhënien e gradave në mënyrë të paligjshme. Kishim kryesisht për mos zbatimin e vendimeve gjykatave të formës per, se cilët punojësit i kanë fituar dhe nuk ka shumë për gradat. Ishin 14 vendime të formës per, të cilët drejtori në mënyrë selektive i ekzekutonte dhe një pjesë ato që ai i konsideronte të drejta vetë i ekzekutonte, kurse një pjesë tjetër i lënde pa ekzekutu me pretendimin sepse aktualisht nuk ka funksione të lira për t'i emëru në ato funksionet që mbuloshin gradin punonjës të policisë të cilët e kishin fituar me vendim gjykate. Pra, ne flasim për ata të cilët ishin larguar me patë drejt nga puna, i kishin fituar në gjykatë, gjykata kishte vendosur rikthimin e tyre dhe ata ende nuk janë sistemuar. Ata akoma nuk janë sistemuar. Ka pas edhe, ne kemi pas edhe rastin konkret, sepse në qoftë se ne flasim për performancë, dhe fillojt performanca dhe në karrierë, dhe të flasim edhe për mënyrën se janë përfitu gradat gjatë gjithë karrierës të një punojësi policie, kur bëjmë parashtrimet lidhje me karrierën, do të jepet se cilit, në raport, do të paraqisen të gjitha elementet cilët që ka fillimi kur ka marrë gradën e parë, shkollimin, dhe deri edhe si nëse këto grada që i ka përfitu në përputhje me ligjin, apo në rastet veçanta ka pas edhe shkelet ligjit. Dhe ne në këto raste kemi bërë dhe argumentimin e marrjes së grada jo në përputhje me ligjin. Kurse vetë komisioni, fatkeqësisht, shprehet se gradat që ka drejtori përgjithshëm janë përputhje me ligjin. Pra funksioni që mbulon është përputhje me ligjin. Pra nuk konsideron asnjë shkelje. E konsideroj të pastër figurën e drejtorit. Figurën e pasur dhe deklarimet e tij për karrierën i konsideroj të mirëqena. Do të thënë që të gjitha i ka marrë në përputhje me ligjin. Unë po jap vetëm një fakt që emërimi i tij në postin e drejtorit, ligji e ka taksative që emërohet në postin e drejtorit oficeri i policisë që ka gradën drejtues i lartë, qëndron 10 vjet duhet i ketë pa ndërprerje, pa shkutje nga puna, dhe njëkohësisht te kjo gradë duhet ketë paktën 2 vjet. Në kohë që ky emërohet në momentin kur gradën i konvertohet grada, por nuk i konvertohen gradat, nuk e pas në bazë një VKM-je që nxjerr qeveria, dhe mas konvertimit gradën vetëm mas 2 muaj që merr gradën drejtues i parë,
Ai, brenda 2 muajve, papa 2 vjet, ai emërohet edhe drejtor duke i zanë vendin edhe kolegëve të vetë të cilët i plotësoshin këto kritere ligjore. Kandidaturat të recit këtu ka një... Mirë, zotë Fishta, në qoftë se ngrihen pikpyetje të tilla që tek drejtuesi i policisë vazhdojnë të tilla pikpyetje për pjesa tjetër? Ne i kishim sy tek drejtuesi për të parë pastaj edhe balancat dhe standardet që do vinë pastaj në pjesë të tjera të si ka vijuar më pas? Të tjera. Keni pasur interes, keni ndjekur procesin? Kemi pas interes, por fakti që ne, se ankesa nuk ishte vetëm e sindikatës. Ka pas edhe ankesa të drejtë për drejta nga punojës policie në komisionin e vettingut. Por në raport u pasyrun vetëm 2. Një punojësit dhe sindikatës. Në një kohë që edhe 2 ankesa tjera që janë bërë nuk u pasyrun fare. Pra, ne jemi të habitur se si komisioni mund të anashkalloj edhe kërkesat e tjera. Të cilat ishin bërë nga cilat subjekte? Nga oficera policiet. Ka një rast për shembull që një oficer policiet të njëjtën gjë kishte bërë për mos ekzekutim të vendimit të gjykatës. Dhe komisioni e ka marrë në konsiderat ankesën dhe nuk është pasqyruar në raport se pakten 2 ankesat në sindikatës dhe një punojësi që ishte me iniciale ju pasqyruar. Mirë, nëse ju keni ankesa për procesin, ka një komision të dytë, një apel do themi që e merr në shqyrtim të figurës sërish? Apo jo përfundon që në fazë të parë? Qofse ligji për vettingun që është për gjyqtarët e prokurorët ndërhyn në rastin konkret, për këto raste ndërhyn komisioneri publik. Sigurisht sindikata është në rastin e këtij vettingut në policinë e shtetit është partner dhe lë të dhë rolin e komisionerit në rastin konkret, sepse mbron interesat e punojësve, raport me punëdhënësin. Pra ne jemi grup interesi brenda dhe në këtë rast ne do kërkojmë dhe do mbrojmë gjithë punojësit e policisë të cilët ju bëhet një padrejtësi qoftë edhe në rrugë administrative, ligjore, siç është zbatimi i ligjit për vettingun. E kuptoj. Dhe mund të marrim përsipër që të mbështesim edhe një ankesë të një punojësi i cili nuk pajtohet në vendimin e komisionit. Po ashtu edhe kur një komision, që haptazi mbron një punojës, një drejtues, se bëhet fjalë për drejtues, të bëhem fjalë për punojës thjesht, të cilët do të jenë më vonë. Më vonë do t'i referohen për të njëjtës praktikë. Por në këtë rast shohim që ka diferenca midis trajtimit të punojësve, qofshin edhe me të njëjtën gradë, qofshin me të njëjtin nivel, por shkak të funksioneve që mbulojnë, ato trajtohen si të diferencuar. Zoti Fishta, ne kemi qenë herët në këtë tryezë ku kemi diskutuar me profesues Komitetit Shqiptar të Helsinkit, që ka qenë vettingu një proces i pa konsultuar mirë me grupet e interesit që u nxitua për të bërë edhe për të marrë kohë, dhe ka pasur pikpyetje që në atë kohë. Pse mendoni se tani që është duke u zbatuar edhe që edhe në momentin e zbatimit ka shumë pikpyetje, mendoni se ishte i domosdoshëm, mënyra se si po bëhet është mënyra e duhur, dhe çfarë do të prodhojë në fund fare ky proces? Mund të jetë selektiv? Pikërisht kësaj druheshim në zbatimit praktik nga komisioni, sepse dihet që tek ne presionet nga gjitha anët janë dhe ekzistojnë, qofshin ato politike, qofshin ato edhe në rrugë të tjera. Dhe ne dimë që edhe komisioni nuk është i imunizuar nga këto presione. Por për rastet konkrete, kur i gjërat janë të haptazi, në shkeljet ligjit nuk besoj që ky komision duhet dalin në këtë pozicion që është. Sepse krijon, nëse ne e pranojmë dhe do ishte mirë dhe është shumë e mirë vettingun polici, praktika e zbatimit të tij me këto tmeta do bëj të kundërtën, pra do dëmtoj më tepër këtë organizat. E kuptoj. Pra, ne kërkojmë që komisioni të jetë i përgjegjshëm. Si po përjetohet që kryen dhe të jetë përputhje me ligjin. Si po përjetohet ky proces tek punonësit e policisë? Se kujtohen në fillim fare kur duhet të plotësonin formularet e vedeklarimit, ishte një proces që kishte goxha tensione dhe stres në radhat e punonësit e policisë. Po tashmë Tashti pak a shumë punonësit e policisë janë çliruar çik nga ajo faza parë e tensionit, pasi vetë në komisionin ai që e lexon ligjin dhe është në gjendje ta interpretoj këtë ligj, e shikon sepse komisioni nuk është gjë tjetër vetëm është një bashkëpunim midis tij dhe komisionit për të vërtetuar atë për ta mbaruar atë proces për cilën kërkon ligji. Pra një bashkëpunim midis komisionit dhe vetë individit do të bëjmë më mirë që dalin pa edhe elemente tjerë të cilët i ka të domosdoshme për të bërë publike në gjatë vettingut.
Fakti që përveç se komisioni ka dhe kompetencat e tjera që në rrugë institucionale informacionet i ka të detyrueshme t'i marrin dhe t'i vënë në dispozicion edhe punojësit vetë. Ja bëj haptazi sepse transparenca është një ndër aspektet ose është një ndër pikat kyçe të vettingut në polici. Dhe kjo transparencë duhet i bëhet si publikut, ashtu edhe vetë individit i cili kalon vettingun. E kuptoj. Në këtë fazë, kjo transparencë ju heq ato barrierat e para kur ato firmosen deklaratat personale, sepse gjatë kësaj kohe kanë mundësi që ato të shprehen edhe për pa qartësitë që kanë pas në formulimin e deklaratave. Dhe kjo ka dhënë mundësi që një punojës policie mos jetë më i kufizuar vetëm tek deklarata e tij e firmosën në aty, por të jap shpjegime më teshme në lidhje me pasurinë, lidhje me karrierën, lidhje edhe me nuk një letjesht në një format. E kuptoj. Por këtu problemi qëndron tek komisioni, tek vlerësimi. Çfarë quajnë ato shkelje? Sepse nëse një punojës ka një shkelje të ligjit që vërtetohet me një vendim gjykate dhe nuk e merr parasysh komisioni, atëherë ky komision çfarë? Ka raste që se ka marrë në konsiderim? Po janë me 10 raste vendime gjykate që janë të bartura dhe të shkaktuara për shkak të drejtimit jo ligjor ose të ekzekutimit jo ligjor të një akti të ligjit policisë. Nuk janë vetëm detyrat në praktikë që ka drejtori i përgjithshëm vetëm për të luftuar krimin ka edhe detyra tjera brenda ligjit policisë shtetit që ka edhe në lidhje me trajtimin e punojësve të policisë. Fakti që të trajtimi këtu ne i kemi njërin, bëjmë në mënyrë selektive, bëjmë trajtime, emërime, transferime, largime. Kjo difton që nuk je në atë pozicion që duhet kesh në bazë ligjit policisë. Atëherë ne këtë po kërkojmë që ky vetting ta vendosin këtë pozitë. Për sa kohë janë gjithë këto ligje, ligji i shërbimit kontrollit brendshëm, që jep të drejtë e hetoj qoftë edhe drejtorin e përgjithshëm kur ka shkelje të ligjit, që në asnjë rast nuk ka ndodhur. Po vettingut jep mundësinë që drejtori i përgjithshëm të hetohet për të gjitha rastet e dyshimta për abuzim në detyrë, edhe kjo nuk ndodh. Atëherë kush do hetohet nga policia kur në këtë rast nuk ka një shtim të kompetencave në operacionin forca e ligjit dhe edhe me paketën anti-KÇK? Por shtesa kompetencave nuk mendoj që ka në vlerë shumë më të bartun se çka vetë ligji i policisë shtetit. Policia shtetit nuk është krijuar dje që po forca e ligjit po vepron sot. Ligji i policisë shtetit dhe policia ka me kohë vazhdon dhe do vazhdoj të luftoj krimin me gjitha mjetet që kanë dispozicion dhe që jep ligji. Pra nuk ishte nevojë për kompetenca të tjera ekstra në qoftë se do të thjesht i përforcoj disa të drejta që ka. Për shembull, një gjë nuk e ka pasur mënyrën për të përgjuar edhe me iniciativet kur ndërkohë duhet kishte një vendim gjykate ose një urdhër prokurori. Pikërisht kjo është një ndër ato mundësi që jep punojësve të policisë ose të sektorit të luftës ndaj krimit, që këto të fiksojnë më mirë ato se në fundi do jenë provat të provimi, do të thonë do të sigurojnë provat nëpërmjet përgjimit do sigurojnë provat, sepse në gjykatë nuk do shkohet me përgjim, do shkohet me prova. Dhe këto prova janë të fundit, por kjo ja jep një mundësi, është një armë në dorën e policisë, i cili jep një mundësi që ato të futen dhe të zbërthejnë në rrugë ligjore të gjitha aktivitetin kriminal të grupeve kriminale. Por ka një gjë, sepse kjo paket do të vite në kohë, në të njëjtën kohë me strukturat e tjera. Nuk mund të punoj vetëm policia që të kapin, zbuloj dhe të ngelet pastaj për të drejtuar gjykata e cila s'ka kapacitete për ta bërë. Ne dimë se ç'nivel sot janë gjykatat dhe prokurorisë, kështu që policia do ngelet gjithmonë si magazin depozito, kurse për ta nxjerrë këtë material jashtë magazine janë gjykatat dhe prokuroria për t'i quajtur për t'i sistemuar në vendin që u takon. Mirë, edhe diçka të fundit zoti Fishta, me këtë ritëm që po ecën procesi i vettingut në radhët e policisë, kur pritet që të përfundojë? Përderisa ligji s'ka vua fat, do të thotë që këtë ja ka lënë dorë. Pakten për 300 oficera policie të gradës së lartë duhet përfundojë shumë shpejt. Pakten brenda këtij viti do të kalojnë të gjithë oficerat e lartë policisë për numrin që unë sapo thash. Pastaj për trupin e policisë do kohë që të përfundojnë. Dhe kjo kohë varet pastaj te dorën e komisionit qendror, jo komisionit jashtë.
Fazën e parë ka komisioni jashtëm. Ka mandat komisioni? Mandat sa kohë duhet të qëndrojë apo jo? Ligji e hoqi ishte për 2 vjet në ligj, por me ndryshimin e ligjit pra ata mund të qëndrojnë aty gjithkohë. Ata mund të ushtrohen në çdo gjatë gjithë kohës. Kështu që nuk përdejsa s'ka fat atëherë. Deri në momentin që duhet të ketë ndryshime në radhat e policisë, ndryshimet pasohen pas edhe me ndryshime në emrat. Dhe njëkohësisht ka edhe këtë, sepse çdo person që do hyjë në radhët e policisë do ta kalojë këtë proces. E kuptoj. Mirë, ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit, uroj ditë të mbar dhe shpresoj që në të ardhmen vërtetët tuaja të merren konsiderat dhe të jetë një proces sa më i drejtë me sa më shumë standarde dhe transparencë.